nivelin ka. Muzeu etnografik në qytetin e Durrësit është sot njëkohësisht monument kulture i kategorisë së parë dhe përfaqëson të vetmen shtëpi me çardak të shekullit të 19 në qytet. Lajmi për restaurimin e godinës së tij, dëmtuar nga tërmeti i 26 nëntori 2019, është mirëpritur në qytet, veçanërisht për studiuesit e fushës. Sipas tyre ka ardhur momenti që ky muze të ketë rëndësinë që i takon. Për shkrimtarin dhe studiuesin Met Dervishi, muzeu etnografik duhet të trajtohet si i tillë për rëndësinë që ka për qytetin, dhe pse i njohur edhe si banesa që jetoi për disa vite, aktori i njohur me origjinë shqiptare Aleksandër Mojsiu, por studiuesin nuk duhet të harohet fakti se ky është një muze që përfaqëson etnologjinë si një vlerë e shtuar për Durrësin. Ka vlera historike, ka vlera kulturore, ka vlera urbanistike, ka vlera etnografike, ka vlera etnopsikike, dhe në qoftë se juve do ta keni parasysh, nuk ka lënë kush të flejnë asetet e veta kulturore pa i studiu ato. Dhe vit për vit, kurioziteti i shkon, ku të po themi tek, më thuj një aset kulturor që nuk ka, ka botime të vazhdueshme, janë me qindra, me mira, po themi për Mona Lisa. Nuk shteron në një pse. Ky është një qytet i madh, ka historinë e vet, kjo është e rëndësishmja. Ne duhet të rizbulojmë periudhën e formimit të kombit shqiptar. Nëpërmjet kësaj qendre, edhe nëpërmjet kësaj qendre etnografike, dhe kjo presupozon edhe një marrëdhënie tjetër me një universitet, që kjo është Universiteti i Durrësit, dhe një marrëdhënie tjetër me universitet që është Universiteti i Tiranës dhe një marrëdhënie tjetër me Akademinë e Shkencave. Objekti u dëmtua rënd nga tërmeti i 26 nëntori 2019 dhe sot përfaqëson të vetmen objekt shtëpi me çardak të shekullit të 19 në qytetin e Durrësit. Investimi për rikonstruksionin ka vlerën e rreth 45 milion lek dhe pritet të përfundojnë për 7 muaj. Restaurimi i godinës po bëhet me fonde të Bashkimit Evropian në kuadër të programit EU for Culture, ndërsa projekti po zbatohet nga UNOPS.